Cili është Gjergj Kastriot Skënderbeu, cila ka qenë jeta dhe veprimtaria e tij? Përse Skënderbeu shndërrua në pikë referuese të shqiptarëve gjatë rilindjes dhe përse edhe sot ai mbetet krenaria më e madhe e shqiptarëve? Përse bota dhe sidomos Europa e krishtere e vlerëson atë si një nga mbrojtësit më të mëdhenj të shytetërimit të krishterë? Gazetari Roland Qafoku publikoi 50 fakte nga jeta e Skënderbeut. Gjergj Kastriot Skënderbeu mban titullin Heroi i Kombit Shqiptar, titulli më i lartë dhe i vetëm që mban një shqiptar. Gjergj Kastriot Skënderbeu lindi më 6 maj të vitit 1405. Për vendlindjen e tij ka 2 opsione, i pari në Dibër dhe i dyti në Mat. Skënderbeu vdiq më 17 janar të vitit 1468 në Lezhë. Ai jetoi 62 vjet, 7 muaj e 11 ditë. Për 23 vjet, Gjergj Kastriot Skënderbeu mbajti të papushtuar arbërinë nga ushtria osmane, që e sulmoi atë 10 herë, duke u bërë mbrojtës jo vetëm i kësaj toke, por edhe i krishterrimit në Europë. Për shkak se Skënderbeu bë diga mbrojtëse dhe rezistenca e krishterë ndaj ushtrisë osmane, Evropa dhe Vatikani e kanë cilësuar heroin kombëtar të shqiptarëve si atlet i krishterrimit dhe pararendës të Aleancës Atlantike, NATO. Për 25 vjet me radhë, Kruja që ishte kryeqyteti i Arbërisë u quajt nga shumë personalitete të kohës Akropoli i kristianizmit në Europë. Gjergj Kastriot Skënderbeu cilësohet nga historianët si një nga 4 gjeneralet dhe strategët më të zotë në historinë e botës pas Aleksandrit të Madh, Julius Cezarit dhe Napoleon Bonapartit. Skënderbeu me ushtrinë e tij shkatroi 20 ushtri të huaja dhe sipas Marin Barletit, ai vetë gjatë gjithë jetës së vet vrau në betejë 3000 persona. Gjergj Kastriot Skënderbeu ishte djali më i vogël i Gjon Kastriotit, princit të Arbërisë së Veriut dhe i princeshës Vjosava. Gjergji ishte fëmia i fundit mes 4 djembëve, Stanishit, Reposhit dhe Konstantinit, si dhe 5 vajzave, Mara, Jella, Angelina, Vlajka dhe Mamica, që kishin Gjon dhe Vojsava Kastrioti. Familja Kastriotëve zotëronte një principat të vogël midis Matit dhe Dibrës, në kufirin verior në zotërimet e Topijajve. Paraardhësi Konstantin Kastrioti e filloi fundimin e tij mbi këtë principat në vitin 1383. Gjergj Kastrioti u martua me Donika Arjanitin nga Kanina e Vlorës dhe bashkë patën një djalë, Gjonin, emrin e të cilit i ia vënë nder të Atit. Djali i Gjonit e kishte emrin Gjergj Kastrioti në nder të gjyshit. Gjergj Kastrioti dhe Donika Arjaniti u martuan me 23 prill të vitit 1451, kur ajo ishte 23 vjeç dhe Gjergji 46 vjeç. Në Kanin, dasma zgjati 3 ditë dhe Skënderbeu shkoi nga Kluja atje me 500 kalorës. Më pas, dasma vazhdoi në manastirin e Ardenicës dhe më pas akoma në Kalan e Beratit. Gjergj Kastriot Skënderbeu i përkiste fesë së krishtere, si e gjithë familja dhe të gjithë paraardhësit e tij. Ai u kthye në Muhamedan pasi u mor peng dhe më pas u kthye sërish i krishterë kur u kthye në Shqipëri. Në moshë të vogël, Gjergj Kastrioti bashkë me 3 vëllezërit e tij u mor peng nga Sultan Murati II, si ndëshkim për luftën që i shpalli babai i tyre Gjon Kastrioti. Gjergju vendos në Ederne dhe më pas në oborin e sultanit. Gjergj Kastrioti vazhdoi shkollën e içologanëve në Ederne të Turqisë sot, me në të cilën mësonin artin ushtarak djemtë e sundimtarëve të nënshtruar me frymë osmane. Pas shkollës, Skënderbeu nisi karrierën ushtarake si pjesë e disa ekspeditave në Ballkan dhe Azi, në të cilat ushqua në luftime, por edhe si strateg. Nga Spahia i mori gradën Sanxhakbe. Për trimërinë dhe fitoret në beteja si pjesë e ushtrisë osmane, sultani i kishte dhënë Gjergj Kastriotit gradën e lartë gjeneral. Skënderbeu studioi dhe u stërvit në Stamboll për artin ushtarak. Ai njihte gjuhën osmane, latine dhe shqip. Titullin Skënderbe, Iskanderbej ose Aleksandri i Madh, ju dha nga Sultan Murati II pas fitores së betejave në Azi. Në vitin 1443, Skënderbeu arrestoi sekretarin e sultanit dhe detyroi të firmoste një urdhër të sultanit për komandantin turk të Krujës, sipas të cilit duhet t'ia dorëzonte qytetin Skënderbeut. Me 300 kalorës dhe ushtar besnik, Skënderbeu mbërriti në Krujë, mori në dorëzim Kalam dhe brenda natës vrau të gjithë ushtarët osman. Kryengritja kundër osmanëve vijoi në të gjithë Arbërinë dhe pasi u morën të gjitha kalat, në një kuvend Skënderbeu u shpall komandanti të gjitha forcave. Janë disa shtete në botë që kanë sheshe me emrin e Gjergj Kastriot Skënderbeut, si Tirana në Shqipëri,
Prishtina në Kosovë, Zyrju në Zvicër, Parisi në Francë, Roma në Itali, Chicago në SBA dhe Shkupi në Maqedoninë e Veriut. Simbolet dhe armat origjinale të Skënderbeut gjenden në Muzeun e Armave të Vjenës në Austri. Pas vdekjes së Skënderbeut, bashkëshortja i ka lënë me testament, por më pas ato ndërruan duart e disa koleksionistë dhe në fund u vendosën në Muzeun e Armave. Armat e Skënderbeut që ndodhen në Muzeun e Armave në Vjenë janë 2 shpata. Shpata e parë i është dhuruar nga Papa në Krishtlindjet e vitit 1466. Ajo është e drejtë dhe e gjatë 85.5 cm dhe e gjerë 5.7 cm dhe peshon 1.3 kg. Shpata e dytë është e modelit turk dhe është 121 cm dhe peshon 3.2 kg. Në Muzeun e Krujës janë vetëm kopjet e tyre. Në Shqipëri aktualisht nuk gjenden sende apo objekte personale të Skënderbeut. Ato janë zhdukur pas vdekjes së tij dhe dyndjeve osmane në vendin tonë. Madje edhe eshtrat e tij janë marrë nga osmanët dhe janë përdorur si hajmali. Në nëntor të vitit 2012, në 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, armët e Skënderbeut u ekspozuan për disa ditë në Muzeun Historik Kombëtar në Tiranë. Numri vizitorëve që pan armët origjinale të Skënderbeut ishte 1.4 milion persona. Vetëm më 28 nëntor, atë e vizituan mbi 200.000 vizitorë. Por krenarja me kokën e Skënderbeut ishte simboli huazuar nga legjendat e Piros e Epirit dhe Aleksandrit të Madh. Ajo ishte me metal të bardhë dhe me rrip të larë me arë. Skënderbeut deklaronte se ishte pasardhës i Piros. Marim Barleti shkruante se Skënderbeu i referoi shpesh Piros e Epirit. Kali i Skënderbeut është një nga simbolet e jetës së tij. Sipas Barletit, ai ishte i bardhë dhe i një racë të zgjedhur. Pas vdekjes së Skënderbeut, Kali nuk pranoi tip të dikush tjetër dhe pas disa kohësh ngordhi. Flamuri i Skënderbeut ishte me fushë të kuqe dhe shqiponjë me 2 koka. Flamuri që edhe sot është zyrtar i shtetit shqiptar. Në fjalimin e tij më 28 nëntor 1912 në Vlorë, teksa shpallte pavarësinë e shtetit shqiptar, Ismail Qemali përmendi si flamuri që ngriti ishte ai i Skënderbeut. Eshtrat e Skënderbeut u zhvarrosën nga turqit pas rënies së Krujës më 1480, 12 vjet pas vdekjes. Varri i tij që ndodhej në kishën e Shën Nikollës në Lezhë, u dhunua dhe eshtrat e tij u morën si hajmali nga ushtarët turq. 2 herë Papa Piu II u nis në Shqipëri për të kurorzuar si mbret Gjergj Kastriot Skënderbeun, por kjo nuk u bë e mundur. Herën e dytë Papa Piu vdiq në Ancona duke ardhur në Arbëri. Emrin e Skënderbeut në Shqipëri e mbajnë sheshi qendror në Tiranë, 3 rrugë në Tiranë, Kruj, Durrës, një muze në Kruj, një fshat në Librazh, klubi i futbollit të Skënderbeut, një titull i lartë. Akademia Ushtarake e Shqipërisë në Tiranë mban emrin e Skënderbeut si strategu më i lartë ushtarak i të gjitha kohrave. Më parë, emrin Skënderbej e mbante edhe shkolla e mesme ushtarake në Tiranë. Kanë qenë disa tentativa për ta vrarë Skënderbeun. Sipas historianëve, disa herë janë bërë përpjekje për ta helmuar atë, por duket se përpjekjet më serioze kanë qenë nga Venediku. Gjatë kohës që ishin në luftë me të, venedikasit shpallën çmimin si pagesë të përjetshme prej 100 dukatash për vrasjen e Skënderbeut. Janë 4 autorë shqiptarë si biograf të Skënderbeut: Marim Barleti, Fanoli, Sabri Godo dhe Kristof Rashëri. Historia e Skënderbeut e Marim Barletit e shkruar në latinisht dhe e botuar në Rom në vitin 1508 është vepra më shumë e përkthyer e një autori shqiptar. Kjo vepër është përkthyer në 40 gjuhë dhe pas 500 vjetësh e përkthyer edhe në shqip. Mbreti i Napolit i dhuroi Skënderbeut 60 km2 tokë dhe një kështjell në Napoli në shenjë nderimi dhe respekti për ndihmën që ai i dha në luftë ndaj kundërshtarëve. Edhe sot kjo kështjell është pronë e paraardhësve të Skënderbeut. Varri Donika Kastriotit, bashkëshortes së Gjergj Kastriotit, ndodhet ende në Spanjë, që në atë kohë pjesë e mbretërisë së Napolit. Për koincidencë, edhe varri bashkëshortes së Ismail Qemalit ndodhet po në Spanjë. Lek Zaharia, Gjon Muzaka, Gojkos Tres Balsha, Palëngjëlli, Gjergja Graniti, Andrea Topia, Vrana Konti ishin bashkëpunëtorët më të ngushtë të Skënderbeut. Nipi i Skënderbeut, Hamza Kastrioti dhe Mojsi Golemi e tradhtuan atë. 2 janë fjalimet më të rëndësishme të Skënderbeut. I pari i mbajtur në Kruj kur mbërriti nga Turqia. Fjalat "liri nuk u asolla unë, por e gjeta mes jush" janë unikale edhe sot e kësaj dite. Fjalimi i dytë është në formën e testamentit përpara vdekjes, në të cilin thotë:
Ska asnjë shtet aq të fuqishëm dhe aq të shëndosh që të mos shembet kur I lëshon vendin mërive dhe grindjeve. 3 herë u sulmua qyteti I Krujës nga ushtria osmane, 2 herë nga Sultan Murati II dhe djali I tij Mehmeti, dhe 1 herë nga ushtria e generalit Evrenos Pasha. Por megjithatë, qyteti nuk ra. Ushtria osmane në të 3 rastet numëronte 100.000 ushtarë. Skënderbeu zhvilloi 30 betejë, nga të cilat fitoi 29 dhe humbi vetëm 1, atë të Beratit në të cilën u tradhtua nga besnikët e tij më të mëdhenj. Ushtria e Skënderbeut aty pati 5.000 të vrarë. Beslidhja Lezhës është I pari bashkim I madh I shqiptarëve kundër një pushtuesi, e ideuar dhe organizuar nga Skënderbeu, ajo bashkoi princat shqiptar. Në 2 mars të vitit 1444, në katedralen e Shënkollit në Lezhë, u mbajt kuvendi kombëtar I princërve dhe fisnikëve shqiptarë. Në kuvend morën pjesë Skënderbeu, Gjergj Arjaniti, Andrea Topia me 2 djemtë, Gjergj Stresh Balshajn, Mikol dhe Pal Dukagjinin, Teodor Muzaka Iriu, Lek Zaharia, Pjetër Spani, Lek Dushmani, Stefan Gojçini e tjerë. Gjoni, djali I vetëm I Skënderbeut, u largua në Napoli pas vdekjes së Skënderbeut bashkë me të ëmën. Ai mori titullin duk dhe kont. U martua me Irene Branković Pelologlu, pasardhësja e fundit e familjes perandorake bizantine dhe patën shumë fëmijë. Në vitin 1700, pasardhësit u shpërngulën në Lecce. Ushtria e Skënderbeut arriti të numërojë deri në 40.000 ushtarë. Nga këta 3.000 siguronin kufit dhe kishin komandant Mojsi Golemin. 8.000 ishin kalorës dhe 7.000 ushtarë kombësor special që ishte garda e Skënderbeut. Janë 24 përpjekjet e ushtrisë osmane për të marrë Krujën dhe principatën e Skënderbeut, por nuk arritën asnjëherë sa ai ishte gjallë. Gjergj Kastrioti shkoi disa herë në ndihmë të Vatikanit dhe Mbretërisë së Napolit. Në vitin 1463, Skënderbeu bë komandant I forcave kryqëtare të Papa Piu II. Në të gjithë botën për figurën e Skënderbeut janë shkruar rreth 600 libra. Mes tyre janë dhjetra romane, libra historik, studimor dhe legjenda. Janë të shumta veprat artistike botërore me temë Skënderbeun. Piktori holandez Rembrandt ka bërë portretin e tij, shkrimtari Longfellow ka shkruar poema, kompozitori Antonio Vivaldi ka shkruar një opera dhe kompozitorët François Rebel dhe François Franceur nga një operet. Bustet e shtatore të Skënderbeut ndodhen në Tiranë, Prishtinë, Gjenevë, Londër, Bruksel, Budapest, Rom, Michigan. Pritet që bustë të tij të ketë edhe në Spanjë dhe Australi. Në të gjitha punimet artistike, heroi kombëtar qëndron hipur mbi kal, duke simbolizuar luftëtarin. Monumentin e Skënderbeut mbi kalin e qendër të Romës e zbuloi Benito Mussolini më 27 tetor 1940, një vit e gjysmë pas pushtimit që Italia I bëri Shqipërisë. Viti 2018 është shpallur nga kryeministri Edi Rama si viti I Skënderbeut për nder të 550 vjetorit të vdekjes së tij.